dhëmbët i pastruan, por çka tani? Tani stomatologët e qendrës kombëtare Dentin, se cilin nga fëmijët do t'ua kontrollojnë dhëmbët, nëse i kanë të prishur apo jo. Ky është një preparat që të mbron stresin e dukshme të vomit, stresin e bardh, mandej e forcon qatë stres, edhe mbron prej prishjes dhëmbëve. Edhe në rast se dikun ka nisë më prish dhëmbi, kjo e bën shërimin, e bën riparimin e pjesëve dëmtuar të dhëmbit. A i pastrojmi, që tash? Apo shërë dhe? Vendoset veç një sasi e vogël e preparatit, edhe pastrohen dhëmë gjitha si përfaqet si me pasta, po? Edhe nuk e shpërlon gojë në ujë, veç kime pështy. Edhe nuk shtyn as ushqim, as pije, së pakun janë 20 minuta në gojë. Apo? Hajde, tash fillo vetë pastroj. Pastroj vëndë. Në që thasi përpacet, si kur në model. Atë ndimojë në pak? Hajtë se vetë i krynë. Qashtu. Edhe se përpacet, e pasme se përpacet. Hape e gojnë ma shumë tash. Ama vetëm pak mu, ama vetëm pak mu. Hape e gojnë sënë. Shtyrë vetëm njëre, shtyrë vetëm njëre. Qashtu, më shtetu. Vecë bujst të pëshi, qashtu. Më bajnë dorë palomen, hape e gëmë, edhe pak qëto, vetëm pak. Më bajnë palomen, hape e gëmë, hape e gëmë ma shumë sa, hape e gëmë, që është? A o shia e keqë, a o shia e mirë? Ha? A o shte e dhe, a o shte e mirë? Ha? E dhe të pak anë i pështuj. Pështuj, që është? Apo do me pështuj ma? Ha? E, për sot e kryten. Apo? A je frigu? Të regoju gjithë mive që nuk duhet mu frigu kër shkoni të stomatologu? Apo ju të regon? A je frigu, Erblin? Jo. Qysh keni kalu ju sot? Në klinik? Mirë. A keni me ardhë prap? Po. E dhëmë që i ketë prishu një 2-3, a keni shku tash me shëru? Po. E, mirë shumë. E shini sa fëmijë të guxim shumë që janë? Ulen pa hezituar në këtë karike, që disa prej jush t'i ja keni frikën. E këta moshatar tuaj mund t'ju trimrojnë juve që prej sot të merrni guxim dhe të shkoni të kontrolloni dhëmbët tuaj. Këtë duhet bërë pa pikë hezitimi, sepse s'është as pak vështirë. Madje unë besoj se juve do të kërkoni të uleni këtu shumë shpesh, pasi ta keni provuar si këta miq tan. Me çka ke pastruar dhëmbët? Me brush edhe me past. Me past. Kur i ke pastru dhëmbët? Në mëngjes. Edhe kur duhet i pastrojnë? Edhe në mbrëmje para gjumit. Pra dhëmbët duhet i pastrojnë 2 herë në ditë, në mëngjes, kur të zgjohemi, dhe në mbrëmje para gjumit. Në mënyrë që të mos në prishën dhëmbët, t'i largojnë të gjitha mikrobët. A fillojnë të këshyrem a kindo një dhëmbë të prishur? A filloj? Hajde, hape gojën zama. Sa vjet i ke? 5. A ke qenë më njërë të të? 4. Ka din të pak bëllë. E zamër i ke të prishur pak dhëmbët. Mbaj e brushën mirë. Edhe fillon mi pastru dhëmbët nga lartë poshtë. Dhëmbët duhet i pastrojmë më shpesh në mënyrë që t'i largojmë të gjitha mikrobet. Apo? Apo më premton që duhet i pastru dhëmbët? Kime fillu i pastru dhëmbët, ta shëtukje në mëngjes dhe në mbrëmje. Apo? A dhe kur vjen, kur vjen herën tjetër, ti kesh dhëmbët më të mirë. Po nëse ka filluar t'i priqet do një dhëmbë, po çdo të bëni? Pos të kërkoni ndihmën e mjekut, sepse s'duhet lënë ndonjë dhëmb të prishur. Pra mos lejoni të keni dhimbje nga i dhëmb i vogël. Duhet të largoni sa më parë mikrobin nga i dhëmb
i juaj i bardh, si qumshti. Nëse mund është sa i në kopsht, mirë është, nëse s'mund është pa tjetër, para se me shku në tjetë në gjëmës. Apo? A ti shopin pa këdhon që shë ke? A i ke që ndosh, a i ke dhon të i bukur? Apo? A për të të bukur? Që të mbedi të ushqimi, nëse s'pastrohen, atëherë prishën vëmë, duhet mi pastru që shto, apo? Hajtë bjeri. Këtë qupës e quaj në jota. E jota më tha se regullisht i pastron dhëmbët. Ma dje dhe atëherë kure zëgjumi, në nësaj e zxon për t'i pastruar dhëmbët, sepse po fjeti me dhëmbë të palar, mikrobet do t'i aprishin dhëmbin e bardh e të bukur. Edhe kur t'i bon edhe një vjetë, kur t'i bon 6 vjetë, fillojnë me t'dojnë dhëmbë të përheshin, e ata gjithë vjetën që një pas, edhe që t'i pastrojshin, këtë që shpjohrish e gati, kemi pas gjithmonë dhëmbë të bukur, dhëmbë të mirë. Apo? A ki qekë që shumë i pas gjithmonë? A keni sot drek, a keni me shku me hangre rushim? Qka ju qesin mas shpeshti aty? Patate. A jo kanë ju bërë patate qëmë? A me varë bëllone sot nëse keni patate? A? A me varë bëllone? Sigurisht që kjo nuk ishte vetëm dëshira e jotës, por edhe e fëmijeve të tjerë që e vizituan këtë ordinancë stomatologjike. Me të pastruar duart, u nisën për në kopshtin e tyre djeli, bashkë me këta mjek të cilat edhe ishin të dashur me fëmijet,